Shikues të News24 mi mbrëmë së bashku me kolegun Edvin Paruca për cilën të kjo edicioni qendror informativ. Jemi në studio me Ina Qirio, ndër të tjera në këtë edicion do të ndiqni. Opozita përfundon përgatitjet e fundit për protestën e paralajmëruar të hënën kundër zgjedhjes së kryeprokurorit të ri të përkohshëm. Kryedemokrati Basha ka theksuar se protesta e së hënës shërben për të mbrojtur kushtetutën dhe reformën në drejtësi, ndërsa kryetaria e LSI-s tha se grupi parlamentar i saj nuk do të lejojë zhvillimin e seancës. Kryediplomatja e Bashkimit Evropian Mogherini ka ftuar në një takim jo formal të hënën në Bruksel 6 kryeministrat e Ballkanit Perëndimor për të diskutuar rreth të zhvillimeve aktuale dhe pikpyetjeve për vitin 2018. Ende nuk dihet nëse kryeministri Rama do të marrë pjesë në takimin e Brukselit, pasi të hënën pritet votimi për kryeprokurorin e përkohshëm në parlament. Një vrasje me armë zjarri u shënua paraditën e sotme pranë varrezave të Stom Golemit në Shkodër. Viktima është Angelin Shkami, 32 vjeç, i cili u ekzekutua brenda në automjetin e tij. Një skaf i ngarkuar me drogë ka arritur të shpëtojë policisë dhe është nisur nga Porto Romano në drejtim të Malit të Zi. Burime për News24 bëjnë të ditur se në pranga kanë rënë 2 trafikantë. Në njoftimin zyrtar, policia bën të ditur se janë shoqëruar 8 persona, pa specifikuar nëse është nisur ngarkesë me drogë. Një muaj pas takimit Bushati Kodzias, qeveria shqiptare i jap rrugë ndërtimit varrezave të reja të ushtarëve grek, një kërkesë kjo e hershme nga Greqia. Shtëpia e Bardhë po synon të kthejë opinionin publik amerikan kundër sistemit aktual të emigrimit në Shtetet e Bashkuara, bazuar përgjithsisht tek lidhjet familjare. Administrata Trump synon një sistem të bazuar tek merita. Kjo ishte një përmbledhje e zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht. Opozita po përfundon përgatitjet e fundit për protestën e paralajmëruar të hënën kundër zgjedhjes së kryeprokurorit të ri të përkohshëm. Kryedemokrati Basha mblodhi pasditën e sotme aleatët, ndërsa ka theksuar se protesta shërben për të mbrojtur kushtetutën dhe reformën në drejtësi. Mbledhja e Kryezës së Bashkuar të Opozitës ka përfunduar me një vendimarrje unanime. Opozita është e bashkuar dhe e vendosur për protestën e të nesërmes, protestë e cila do të zhvillohet brenda dhe jashtë sallës kuvendit, nga opozita parlamentare dhe nga qytetarët e bashkuar për të kundërshtuar me çdo formë dhe mjet demokratik puçin kushtetues që Edi Rama do të vënë në jetë nesër. Interesi i Edi Ramës është një dhe vetëm një, të shpëtoj Sajmir Tahirin për të shpëtuar lëkurën e tij, të mbyll dosjet e korrupsionit dhe hajdutërisë masive të ministrave të tij. Nesër Edi Rama ka 2 qëllime. Duke dhunuar kushtetutën të emëroj një prokuror politik, duke emëruar një prokuror politik të pengoj, ngadalsoj apo asgjësoj dosjet e krimit dhe të korrupsionit që lidhin bashkëpunëtorët e tij të ngushtë me krimin dhe me atë vetë. Nëse nesër Edi Rama tenton të çojë deri në fund puçin e tij kushtetues, duhet ta di se kostoja e përballjes do të jetë e madhe në kuptimin e goditjes që do t'i jap bashkëtesës demokratike, stabilitetit në vend, dhe se shqiptarët, si çdo kom tjetër i civilizuar, nuk mund dhe nuk do ta pranojnë as dhunimin e kushtetutës, as kapjen politike të drejtësisë, as asgjësimin e reformës në drejtësi, për cilën kemi investuar kaq shumë. Reagimi i qytetarëve në këto 24 orë të organizimit opozitar është i jashtëzakonshëm, ndaj dua t'i ftoj të gjithë ata që duan me të vërtetë demokracinë, duan reformën në drejtësi, të gjithë të bashkohemi para kuvendit të Shqipërisë, para parlamentit në orën 9:30, kur do të nisë protesta popullore jashtë kuvendit dhe protesta popullore brenda kuvendit. Edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim i bëri thirrje qytetarëve të i bashkojnë protestës së opozitës të hënën orën 9:30 përpara parlamentit. Numri 1 i LSI-s ka njoftuar se grupi parlamentar i saj nuk do të lejojë zhvillimin e seancës për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri të përkohshëm. Skenari i Lëvizjes Socialiste për Integrim për ditën e hënë është i njëjtë me ato të demokratëve. Bllokimi i seancës parlamentare për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri të përkohshëm dhe protesti jashtë dyerve të kuvendit. Frika dhe ankthi që këtë kryeministër e ka nga çështja Tahiri e çon drejt uzurpimit të institucioneve të drejtësisë. Kërkon që të zgjedhë në një mënyrë të jashtëligjshme dhe jo kushtetuese një prokuror. Ne si grup parlamentar
Jemi shumë të qartë për të mos ta lejuar të proces nesër në seancë. Ashtu si edhe Lulzim Basha, një ditë më parë edhe Monika Kryemadhi foli për destabilizim, por ndryshe nga kryetari demokrat, kryetaria e LSI-s zgjodhi një gjumë të hashpër kur akuzoi Edi Ramën. Ky është një kryeministër i cili ka probleme me të vërtet mendore, por përveç probleme mendore që ka, ky njeri ka probleme me sjelljen e tij, sepse është një njeri i kapur nga krimi organizuar. Kërkojmë për krajen e të gjithë atyre burrave dhe gra, djemve dhe vajza, të cilët nuk duan të jenë sklever dhe të nënshtruar të një njeriu që është i çmendur, të jenë nesër në orën 9:30 përpara Kuvendit të Shqipërisë. Për t'i treguar edhe një herë këtij kryeministri Lolo, i cili është bërë një Lolo e krimit dhe trafikut, që koha e tij po mbaron. Monika Kryemadhi la të kuptohet se protesta e së hënës nuk do të jetë e vetmja. Unë misionin tim, jo vetëm si kryetare e LSI-e, por edhe si Monik, por edhe si nën, nuk do ta lë vetëm thjesht në një fjalim politik, por unë misionin tim për ta ndaluar këtë monster, i cili çdo ditë dhe më shumë po shpërbën familjen, po heq besimin që shqiptarët dhe brezi i ri të ketë në vendin e tij, në familjen e tij, unë nuk do ta ndaloj. E hëna pritet të jetë edhe një test për frontin e bashkuar opozitar. Dinamika dhe impakti i protestës do të përcaktojnë edhe agjendën e tyre. Edi Rama nesër do që të bëj një puç kushtetues. Me prokurorin e tij politik, ai do të shpëtojë Tahirin dhe gjithë të tjerët nga hetimi dhe nga drejtësia. Ne ftojmë cilin do, i cili beson te demokracia, i cili beson se ky vend mund bëhet dhe se mund të jetojë me dinjitet në këtë vend, të bashkohet protestës tonë para Parlamentit të Shqipërisë. Të bashkohemi nesër dhe të tregojmë që nuk pranojmë më një diktaturë të re të ringjallur. Një diktaturë që ecën me krimin dhe na largon çdo ditë më tepër nga ardhmja jonë europiane. Faleminderit. Një muaj pas takimit Bushati Gocias, qeveria shqiptare i hap rrugë ndërtimit të varrezave të reja të ushtarëve grek, një kërkesë kjo e hershme nga ana Greqisë. Qeveria shqiptare vendos të normalizojë marrëdhëniet me Greqinë, duke plotësuar një nga kërkesat e hershme të fqinjit, ndërtimin e varrezave të ushtarëve grek. Vendimi është firmosur më 13 dhjetor 2017 dhe i hap rrugën zbatimit të marrëveshjes së bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve për kërkimin, zhvarrimin, identifikimin dhe varrimin e ushtarëve grek të rënë gjatë luftës greko-italiane të viteve 1940-1941. Një grup i përbashkët ekspertësh do të identifikojnë ushtarët e rënë në luftë, të cilët do të përkujtohen vit pas viti në një ceremoni që do të zhvillohet çdo 28 tetor. Qeveria ngarkon Ministrinë e Mbrojtjes dhe atë të infrastrukturës dhe energjisë të ndjekin procesin e shpronësimit të trojeve, ku do të ndërtohen vendprehjet e ushtarëve. Në vendimin e Këshillit të Ministrave thuhet se Ministria e Brendshme, në bashkëpunim me bashkitë të cilat do të jenë pjesë e procesit, duhet të sigurojë të gjitha lejet e nevojshme, të përgatisë dokumentacionin shoqërues, si dhe të marrë masat e nevojshme për të bërë të mundur fillimin dhe vazhdimin e procesit në zbatim të marrëveshjes. Marrëveshja parashikon ngritjen e Komitetit të Përbashkët të Ekspertëve Shqiptar, e në këtë kuadër kryeministri ka urdhëruar përcaktimin e ekspertëve shqiptar në këtë proces. Shpenzimet do të përballohen nga qeveria shqiptare. Ministri dhe institucionet e tjera shtetërore të përfaqësuara me ekspert në Komitetin e Përbashkët në terren të përballojnë shpenzimet për realizimin e detyrave nga këto ekspert, sipas legjislacionit në fuqi, thuhet në vendim. Në pikën 7 të vendimit të Këshillit të Ministrave, ngarkohet Ministria e Mbrojtjes që në bashkëpunim me palën greke të organizojë ceremonitë zyrtare në përkujtim të të rënëve në luftë, çdo vit në datën 28 tetor. Ky vendim i qeverisë shqiptare vjen pas takimit që ministri i jashtëm Ditmir Bushati pati me homologun Nikos Kocias në Kret një muaj më parë. Partia Demokratike i ka kërkuar ish-ministrit Lefter Koka të bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë për skandalin e ndërtimit të 3 incineratorëve në Elbasan, Fier dhe Tiranë, si dhe ka akuzuar ministrin Ahmetaj si të përfshirë në aferë. Procedura për djegësin e Elbasanit është modeli shkeljes flagrante të ligjit për koncesionet dhe një hetim i pavarur do të çonte prapa hekurave të burgut, cilin do ministër që ka firmosur për të, duke nisur me Arben Ahmetajn. Për çdo shqiptar është e kuptueshme se gjithçka ka qenë e para përcaktuar që Arben Ahmetaj, me lejen e Edi Ramës,
të marrë 22 milion euro nga buxheti i shtetit për një fabrikë që do të helmojë ajrin e qytetit Elbasanit. Ndërtimi i 3 inceneratorëve është një nga aferat më të rënda të qeverisë Rama. Prandaj i bëjmë thirrje ish-ministrit Koka që të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë dhe të tregojë peshqit e mëdhenj që po vjedhin miliona euro duke dëmtuar shëndetin e qytetarëve. Mbulimi i aferës korruptive të 3 inceneratorëve është një motiv më shumë pse Edi Rama kërkon të kapë prokurorin e përgjithshëm. Partia Demokratike fton qytetarët të bashkohen protestës kundër kapjes së drejtësisë nga kryeministri Rama. Partia Demokratike fton prokurorin të fitojë pa frikë hetimin e kësaj afere për kryepeshqit e korrupsionit. Një vrasje me armë zjarri u shënua paraditën e sotme pranë varrezave të Stom Golemit në Shkodër. Viktima është Angelin Shkami, 32 vjeç, i cili u ekzekutua brenda në automjetin e tij. Shkodra tronditet sërish nga një tjetër vrasje. Angelin Shkami, 32 vjeç, u ekzekutua paraditën e së dielës brenda në automjetin e tij Benz në rrugën që të çon tek varrezat e Stom Golemit në qendër të qytetit. Në drejtim të viktimës është qelluar 3 herë me pistolet, ku një prej plumbave e ka kapur në kokë duke i shkaktuar vdekjen. Ka dyshime të forta se ishi dënuari për drogë është qelluar nga një person që udhëtonte së bashku me të, i cili është larguar pa lënë gjurmë. Policia ngriti postbllogje të shumta në zonë me qëllim kapjen e autorëve të krimit, por pa ndonjë rezultat. I paqartë mbetet motivi i krimit, ndonse burime policore thanë se po hetohet e kaluara e viktimës. Sipas verifikimeve të para, rezulton se 32 vjeçari Shkami kishte precedent të mëparshëm penal. Ai ka qenë dënuar për çështje droge dhe ishte liruar nga burgu në prill të këtij viti. Megjithatë, policia nuk përjashton as pista të tjera. Policia shqiptare duket se ka dështuar në operacionin e saj për kapjen e një gomoneje të dyshuar se transportonte drogë drejt malit të zi. Burime për News24 nga Durrësi thonë se operacioni kishte nisur mbrëmjen e djeshme në zonën e Porto Romanos, aty ku skafi pasi u ngarkua me drogë. Është nisur drejt malit të zi përpara se të ndalohej nga policia. Mësohet se policia ka arrestuar 2 persona, Albert Dedej, 30 vjeç nga Vlora dhe Oriol Brokaj nga Lushnja, të dyshuar si trafikantët e ngarkesës së drogës të transportuar nga Vlora në Durrës me kamion. Por pikërisht në momentin e fundit, pas kalimit të ngarkesës në skaf, nuk kanë mundur të shpëtojnë policisë. Furistrada që drejtohej nga Oriol Brokaj ka ngelur në rërën e Porto Romanos. Të njëjtat burime pohojnë për News24 se policia ka sekuestruar në vendngjarje një karel që shërben për transportimin e mjeteve lundruese. Por ekzistenca e skafit me drogë të nisur drejt malit të zi nuk përmendet në njoftimin zyrtar të policisë së Durrësit. Në komunikatën e shpërndarë për mediat, policia lokale pranon vetëm se janë bllokuar 3 mjete dhe një karel që transporton mjete lundruese, si dhe janë shoqëruar 8 shtetas të dyshuar për narkotrafik. Në lidhje me ngjarjen, specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë së Durrësit në bashkëpunim me prokurorinë e krimeve të rënda dhe autoritetet italiane vjojnë hetimet për sqarimin e situatës. Në komunikat, policia seron se po ushtrohen kontrollet të imtësishme në të gjithë vijën kufitare në bashkëpunim me autoritetin italian të Guardia di Finanza, Frontex dhe policisë të 2 vendeve fqinj për të evidentuar dhe bllokuar ndonjë mjet lundrues që dyshohet se mund të jetë transportuar me karel deri në breg të detit, ku edhe u sekuestruan mjetet dhe kareli. Deri më tani nga policitë e përfshira në operacion nuk është konstatuar asnjë mjet lundrues. Një 32 vjeçar është arrestuar nga policia e Shkodrës pasi akuzohet për trafikim të lëndëve narkotike. Ndalimi i tij është bërë mëngjesin e së dielës në fshatin Grud, ndërsa janë gjetur 22.5 kg lëndë narkotike kanabis sativa. Por sipas njoftimit të policisë, ndalimi i 32 vjeçarit shkodran Bardhok Qershia, banues në lagjen 3 Herojnë, nuk ka qenë i lehtë pasi ai nuk i është bindur urdhrit të policisë dhe është larguar me shpejtësi. Përpasoj ai ka humbur kontrollin e mjetit duke dalë nga rruga, por pa psuar dëmtime vetë dhe pasagjerit që udhëtonte me të. Më pas ata kanë braktisur automjetin dhe janë larguar në drejtim të fshatit Grud. Më pas, forcat e policisë kanë bërë të mundur kapjen e 32 vjeçarit Bardhok Qershia, ndërsa personi tjetër që ishte pasagjer ka mundur të largohet dhe është shpallur në kërkim nga ana e policisë.
Gjykata e Beratit ka vendosur të lërë në burg 49 vjeçarin Aljosha Emini, akuzuar për përdhunimin e një 13 vjeçareje, si dhe tentativën për trafikuar të motrën e saj 19 vjeçe. Pasi ka dëgjuar palët, gjykata ka vendosur të jap masën arrest me burg për Eminin, që sipas policisë njihet si person me probleme mendore. Ndaj tij rëndojnë akuzat trafikimi të rriturve dhe marrëdhënie seksuale me të mitur. Policia rrugore e Tiranës vazhdon të ndëshkojë ashpër shoferët të cilët ngasin makinën në efektin e alkoolit dhe me shpejtësi të lartë. Vetëm në 48 orë, fal një aksioni masiv në gjitha akset në kryeqytet dhe kontrolleve me radar e drafer kanë përfunduar në pranga 9 drejtues mjetesh, njëri prej cilëve ishte te jeti dehur sa ngiste makinën në sensin e kundërt të lëvizjes. Rritja e parametrave të sigurisë në rrugë me qëllim parandalimin e aksidenteve vijon të mbetet prioriteti policisë rrugore në kryeqytet. Në këtë kuadër, efektivët e qarkullimit kanë vijuar kontrollet me radare drager në autostradë, duke evidentuar drejtuesit e mjeteve që qarkullojnë me shpejtësi apo nën efektin e alkoolit. Vetëm 48 orët e fundit, referuar shifrave të policisë, rezulton se kanë përfunduar në pranga 9 persona, të cilët drejtonin automjetet në gjendje të dehur. Madje në një rast policia njofton se drejtuesi mjetit ishte te jeti dehur dhe qarkullonte në sens të kundërt me lëvizjen. Në pranga kanë përfunduar 3 qytetarë që ngisin makina në një kohë që nuk ishin të pajisur me leje drejtimi. Gjithashtu janë ndëshkuar 58 drejtues mjetesh që qarkullonin me shpejtësi te normave të lejuara, ku në qendrat e banuara shpejtësia kalonte 2 deri në 3 herë më shumë se limiti lejuar. Policia rrugore njoftoi se ka pezulluar 23 leje drejtimi, pasi shoferët drejtonin mjetet në ndikimin e alkoolit, por jo deri në kufit e dehjes. Kontrollet kanë konsistuar edhe në evidentimin dhe ndëshkimin e atyre drejtuesve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, ku janë shkuar me gjop, 61 raste për mos përdorim të rripit të sigurimit, 84 raste për parakalim të gabuar, ndërsa janë aplikuar 115 gjoba për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të automjetit, njofton policia. Gjatë aksionit rrugor janë blokuar 13 mjete për mos shlyerje të mbi 3 gjobave. Kryediplomatja e Bashkimit Evropian Federica Mogherini ka ftuar në një takim jo formal të hënën 6 liderët e Bashkimit Evropian për të diskutuar rreth zhvillimeve aktuale në Ballkanin Perëndimor dhe për pikpamjet për vitin 2018. Nuk dihet ende nëse kryeministri Rama do të jetë i pranishëm në takim, pasi të hënën është parashikuar seanca parlamentare për votimin e kryeprokurorit përkohshëm. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Federica Mogherini, ka ftuar në një takim jo formal të hënën në Bruksel 6 kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Në takimin e tretë të këtij lloji gjatë vitit 2017, shefja e diplomacisë në Bashkimin Evropian pritet të diskutojë me kryeministrat rreth zhvillimeve aktuale në Ballkanin Perëndimor dhe për pikpamjet për vitin 2018, vit ky që do t'i ofrojë vendeve partnere në rajon një mundësi unike për të avancuar në rrugën drejt të integrimit në Bashkimin Evropian. BE-ja është e përkushtuar në forcimin e angazhimit të saj me rajonin dhe për sigurimin që të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të ndërmarrin hapat e nevojshëm për ta bërë të pakthyeshëm progresin drejt Bashkimit Evropian. Thuhet më tej në njoftim. Para takimit të së hënës ka folur edhe komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian Johannes Hahn, i cili është shprehur se viti 2018 do të jetë një vit i rëndësishëm dhe një mundësi për të zhvilluar më tej procesin e antarësimit të Ballkanit Perëndimor. Bashkimi Evropian ka nevojë për rifillim të procesit të zgjerimit, duke bindur vendet kandidate dhe ato antare se integrimi evropian është në interes të të dyja palëve. Është shprehur më tej ai, sa kaq nuk dihet ende nëse kryeministri Rama do të jetë i pranishëm në takim, pasi të hënën është parashikuar seancë parlamentare për votimin e kryeprokurorit të përkohshëm, ndërsa opozita ka paralajmëruar protesta. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti ka reaguar për herë të parë pas ofendimit me fjalë jo etike që i bëri Aida Dërguti, gjithashtu deputete e kësaj lëvizje. Ai thotë se është çuditur dhe zhgënjur nga gëzimi i saj për arrestimin e tij. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti është përgjigjur për herë të parë deputetes Aida Dërguti, e cila pak ditë më parë ofendoi me fjalë jo etike Kurtin në një bisedë në Viber me kolegët e saj teksa e arrestuan. Përmes një letre nga burgu, e cila u lexua në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Vetëvendosjes, Kurti ka thënë se nuk i ka asnjë borxh Aida Dërgutit dhe se është çuditur me gëzimin e saj për arrestimin e tij.
Nuk është problemi tek fyerja që ka bërë Aida, jo tek fjalët që ka përdorur. E fal sikur edhe të mos më kishte kërkuar ndjes. Personalisht, ajo nuk më ka kurfar borxhi. Jam çuditur dhe zhgënjur për gëzimin e saj pas arrestimit që mu bë. Thelbi nuk është fjalori i saj, por kjo ndjenjë armiqësore dhe komunikimi tinzar. Aida nuk hyn as në 50 aktivistët e vetvendosis që kanë pasur mosmarrveshje. Ajo nuk është fajtore, u mashtrua. Aida Dërguti pasi ofendoi Kurtin dhe dorëheqjen prej funksioneve të saj në lëvizjen vetvendosje, ajo u tërhoq nga opozita e kryetares së degës së lëvizjes vetvendosje në Vushtrri dhe nga kryesia qendrore e kësaj partie. Dorëheqja e saj erdhi pas publikimit të bisedave private në Viber me disa anëtar të lëvizjes vetvendosje, ku Dërguti i drejtohet me fjalëfyese themeluesit të partisë Albin Kurti. Pas publikimit të kësaj bisede, Aida Dërguti kërkoi ndjes publike, duke pohuar gjithashtu se ka probleme brenda partisë. Unë e di që shpreha ime ka nxitur reagime e shqetësime për natyrën e problemeve në lëvizjen vetvendosje, por shpreha ime e papranueshme gjithsesi duhet vënë përballë një fushate sistematike të shpifjeve e etiketimeve që kanë ndodhur që prej një viti. Është shprehur ajo në rrjetin social Facebook. Ndërkohë sot është zhvilluar dhe mbledhja e Këshillit Kombëtar të Lëvizjes Vetvendosja, e cila në përfundim të saj ka vendosur që zgjedhjet në vetvendosje për kryetarin e ri të lëvizjes do të zhvillohen diku rreth fundit të muajit shkurt. Do të vazhdojmë tani me të tjerë lajme. Efektivët e forcave të armatosura dhe familjet e tyre janë solidarizuar për të ardhur në ndihmë të prekurve nga përmbytjet. Vetë ushtarakët kanë kontribuar financiarisht dhe me ndihma materiale, duke mbështetur më shumë se 200 familje në nevojë gjatë këtyre ditëve të vështira. 200 familje të përmbytura nga rreshtet e mëdha në fillim të dhjetorit kanë marrë mbështetje nga forcat e armatosura. Familjet e ushtarakëve janë solidarizuar për të ardhur në ndihmë të prekurve nga përmbytjet. Nisma është ndërmarrë nga vetë forcat e armatosura përmes një kontributi financiar dhe ndihma materiale. Sipas ministres së mbrojtjes Olta Xhaçka, forcat e armatosura do të jenë të angazhuara në fazën e post-përmbytjeve, duke kontribuar në riabilitimin dhe rimëkëmbjen e zonave të prekura. Kjo ndihmë sot është një ndihmë modeste, por shumë domethënëse e efektivëve tanë për të bërë bashkë me gjithë ata që duan t'i japin një dorë edhe të ndihmojnë në riabilitimin e të gjithë atyre qytetarëve të prekur nga përmbytja. Jam e sigurt që nuk do të ndalemi me kaq, me ndihmat e shumta të cilat po grumbullohen për të ndihmuar të gjithë qytetarët e prekur, por edhe me vënien në funksion të gjitha urave dhe të infrastrukturës të dëmtuar gjatë përmbytjeve. Ndihmat me produktet bazë për banorët e zonave të prekura nga përmbytjet e fundit janë mbledhur nga çdo struktura por e parti forcave të armatosura dhe po shpërndahen nga komanda mbështetëse. Pas dëmeve të shumta të shkaktuara nga përmbytja në superstratën Tiranë-Durrës 2 javë më parë, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit po merr masat paraprake për mos përsëritjen e situatës. Prej 2 ditësh IKMT ka nisur aksionin në segmentet të caktuara të superstratës dhe urës së Limuthit. IKMT ka planifikuar gjithashtu ndërhyrje edhe në disa zona të tjera me të njëjtën problematikë. Përmbytja nga vërshimi i ujit në aksin Tiranë-Durrës shkaktoi shumë dëme materiale për bizneset në zonë, si dhe shkatroi automjetet e shumë qytetarëve që ishin në lëvizje. Aksioni i Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit po vazhdon edhe në Patos në kuadër të projektit për riabilitimin e qendrës së qytetit. Reshjet e shiut gjatë natës kanë çuar në rënien e një masivi shkëmbor në rrugën kryesore të qytetit Beratit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit të së dielës në lagjen Mangale. Masivi shkëmbor afro 7 metër kub ka rënë nga zona pranë kishës së Shënmërisë duke përfunduar në aksin kryesor ura e Goricës, ura e Vjetër. Për pasojë është bllokuar qarkullimi i automjeteve. Pas angazhimit të punonjësve të bashkisë, qytetit u bë mundur edhe heqja e gurve dhe lëvizja e lirë e automjeteve. Në bashkëpunim edhe me institucione të tjera, Bashkia e Beratit është duke marrë të gjitha masat për të shmangur rreziqet e rrëshqitjeve në lagjen Mangale.
Kalendari i Miss Shqipëria vjen për të 16 vit si dhuratë e deli art për miqt dhe bashkëpunëtorët. Një krim artistik i Petri Bozos, ndërthurur me kostumografinë e Anila Zajmit dhe fotografitë e Felix Bilanit, janë 8 modele, miksimi i bukurisë së tyre dhe asaj të natyrës shqiptare. Tashmë një traditë për të gjithë ata që dëshirojnë që në shtëpinë e tyre të mos harrojnë asnjë datë të rëndësishme. Ky është kalendari zyrtar i Miss Shqipërisë. Prej 16 vitesh, ky kalendar vjen si një dhuratë e deli art për miqtë e bashkëpunëtorët. Një krim artistik i Petri Bozos, ndërthurur me kostumografinë e Anila Zajmit dhe fotografitë e Felix Bilanit. Janë 8 modele në fokusin e fotografit Bilani, një miksim i bukurisë së tyre dhe asaj të natyrës shqiptare. Gjithë performancën e kostumografisë Anila ka pasur në shumë vite. Kemi zgjedhur duke përshtatur filozofisë së secilës modele, veshjet më interesante. Kemi bërë mbi 4000 kilometra rrugë për gjetur vendet ku kemi fotografuar. Dhe personazhi i dytë, që është gjithashtu shumë i rëndësishëm, është fotografi Felix Bilani, miqësi shumë e vjetër e jona, por për herë të parë në 16 vjet kalendarit i bashkohet grupit dhe jemi shumë mirënjohës për gjithë protagonizmin e tyre. Kalendari flet vetë, nuk ka nevojë për një çudi të madhe, sepse ka një format ndryshe nga vitet e tjera, është më i madh, është në raporte 44 me 68. Kështu që çdo fotografi e këtij kalendari do të shërbejë ndoshta për secilin që do ta arkivojë edhe si pikturë në vetveten. Si çdo vit edhe këtë herë ka një temë për realizimin e këtij kalendari. E padyshim që bukuritë e Shqipërisë duhet të promovohen. Me këtë koncept, ideja dhe realizimi i këtij kalendari është mirëpritur e pëlqyer gjithnjë. Për kalendarin e Miss Shqipëria kanë pozuar fytyrat e bukura të vajzave shqiptare. Sot personazhe të njohura si Almeda Abazi, Çilita Xhilaga, Zajmina Vasjari, Viol Gjafaj, Kleoniki Deliorgji e shumë vajza të tjera. Olga prej letra është libri për fëmijë ku përshkruhet historia e jashtëzakonshme e një vajze që do të shndërrohet në një njerëz të vërtet. Kur arrin të takojë magjistaren, pas shumë aventurave të sfidave, Olga duhet vendos nëse dëshiron të lërë pas jetën e saj si vajzë prej letra. Kjo është një ndodhje e vërtet. Është ndodhja se si në fund, ariu i stërvitur i Zotit Xhubat, më preu mes për mes të bureci me sust më ngjiti me shirit skoçi. Kjo është historia e Olgës prej letre, një vajze holca një degës që ditë rrëfej histori të pabesueshme. Historia e saj nxit imagjinatën dhe jo vetëm atë të fëmijëve. Udhëtimi i jashtëzakonshëm i Olgës vjen i shqipëruar nga Albana Nexhipi, që të gjithë fëmijët të bëhen pjesë e historive të saj. Kur e kam përkthyer, kam pasur momentet e mia qëria dhe ndërtoja në mendjen time gjithë fantazinë që e vogla Olga, 11 vjeçe me moshë në libër, u thoshte miqve të vet, por edhe bashkëfshatarëve, sepse kur Olga fillon dhe tregon, i gjithë fshati mban vesh. Olga është një vajzë prej letre në kërkim të magjistares Auzolia që dëshiron të kthehet në një vajzë të vërtet, prej mishi e kocke. Ajo është 11 vjeçe, por në historitë e saj, Olga përfshin personazhe nga 11 deri 99 vjeç, me karakteristikat e tyre. Të gjithë japin mesazhe, por çfarë mesazhesh mund të jap një fëmijë prej letre? Jep mesazhe brezit të saj. Dihet që jo të gjithë në Shqipëri kanë një fëmijëri të lumtur, një fëmijëri që do ta donin. Jep një mesazh. Çdo fëmijë është unik. Libri është i mbushur tërkohës me këtë lloj rrugtimi drejt rritjes dhe drejt pjekjes, përmes vështirësive. Edhe ky është një mesazh shumë i rëndësishëm që u kalon fëmijëve nga libri. Udhëtimi për të arritur të magjistarja është i gjatë e plot aventura. E vetmja mënyrë që të realizohet dëshira e saj është të dorëzojë jetën dhe kujtimet e mëparshme. Por çfarë zgjedh Olga? Unë vendos të mos të ta dorëzoj pakon dhe vendos të vazhdoj të ri siç jam. Sepse ajo e mirë e keqe është jeta ime.